Analizat e gjakut dhe ekspertizat e tjera toksikologjike, sipas mjekësisë ligjore, kanë treguar se nxënësit e Gostivarit në Maqedoni nuk janë elmuar me asnjë gaz elmues. Pas ekspertizave, nuk është zbuluar ende se çfarë substance ka shkaktuar simptomat e nxënësve dhe profesorëve. Kontrolli klinik dhe ekspertizat, përfshirë dhe analizat toksikologjike, janë negative, tha Andon Qibishev, drejtori i spitalit toksikologjik. Janë shumë çështje që duhet të hetohen dhe nuk mundu jepet përgjigje mjekësore. Ajo që është më rëndësi për ne në këtë moment është përgjigje mjekësore dhe përgjigje sistemit, tha Nikola Todorov, ministri i Shëndetësisë së Maqedonisë. Ndërkohë, prokuroria e Gostivarit vazhdon hetimet lidhur me ngjarjen në shkollën e mesme ekonomike, ku mbi 40 nxënës u ankuan nga simptoma elmimi. Prokurori Ahmed Ahmedi thot se ende nuk i ka marrë rezultatet e ekspertizave të mjekësisë ligjore, ndërsa po vazhdojnë dhe hetimet e tjera në terren. Nga ana e prokurorisë Gostivarit janë ndërmarrë të gjitha veprimet ligjore dhe deri më tani gjithçka është në kontekstin e hetimit. Dhe veprimet në bashkëpunim me mjekësinë ligjore dhe krim teknikën deri në këtë moment që flasim, asgjë konkrete oficiale e shkruar nuk në ka arritur, por ne në çdo moment e ndjekim me vëmendje situatën në lidhje me hetimet.